Interesimi për librin elektronik është zhuar sërish, ndërsa Amazon prej ditës së sotme ka nisur të marrë një fluks të madh porosish në mënyrë elektronike për prototipin e ri tabletin Kindle Paperwhite. Pritshmëritë e drejtuesve të Amazon janë që deri në fund të këtij viti të shesë gjithsej 10 milion prototipa. Duke folur për këtë model të ri të prezantuar së fundmi, zëvendës presidenti i Amazon Kindle, Jerry Marin, thekson se ky është libri më i avancuar elektronik i prodhuar ndonjëherë. Sipasaj, ky tablet ka një ekran LED me 62% piksela më shumë dhe një kontrast 25% më të lartë, që bën të mundur leximin e këtij libri elektronik në çfarëdo lloj ambienti. Tableti është dy llojësh në teknologjinë 3G dhe Wi-Fi dhe kushton $129 amerikan. Ky model ka një memorie 2 GB me mundësi rritje përmes kartës së jashtme të memorisë, peshon 212 gram dhe ka një trashëgim 9 mm. Shpërndarja e këtij libri elektronik do të nisë më 22 tetor.